Banorët e fshatit Synej në Kavaj kanë protestuar këtë të njëjtën kundër policisë së shtetit. Shumica prej tyre janë emigrantë që jetojnë jashtë vendit dhe tashmë që janë kthyer për pushime kanë gjetur shtëpi të bastisura. Të revoltuar emigrantët shprehen se banesat janë mbledhur masivisht gjatë muajve të fundit. Si pas protestuesve, janë afro 300 shtëpi të vjedhura gjatë muajve të fundit, ndërsa policia Kavajës tha se gjatë 8 muajve të këti viti, janë regjistruar 20 vjedhje në këtë fshat, nga të cilët 11 raste janë zbardhur. Hajdutët shfrytëzojnë daljet e shpeshta në autostradë për të larguar pas vjedhjeve.